Mirë dita, së pari dëshroj të falënëroj nga zemra ata mire e mire antartë partisë demokratike që me votën e tyre të lirë bën historinë. Ata solën sot këtu para jush. Për herë të parë, në historin e pluralizmit politik në Shqipëri, kandidat të cilet janë propozuar, vot besuar, përzgjedhur, përzgjedhur, tërsisht nga antarësia e partiz demokratike. Këto nuk janë primaret e para. Primaret e para në historinë e partiz demokratike janë zhvilluar në vitin 2000 me qeveritarët vendorë. Por këto janë primaret e para, në të cilën gjdo kandidat është produkt dhe atribut i antarësis dhe bazës partis. As njeri nga këta zotri që shini këtu nuk janë kandidat të saliberish apo të komisionit të rithemelimit partis demokratike në kuptimin statutorë pratë propozorit e tyre, por janë që të gjithë të propozorit e bazë partijës që kanë mështetjen absolute totale të Komisionit të Rithemelimit Partijës Demokratike dhe të Sali Berishës. Kjo është diferenca e madhe, kjo i bënë këto primare, në demokratiket të zhvilluara në ndonjë një vend dhe mund të them se ditë e djesh me shenoj aplikimin e një standarti të papar që nuk ka egzistuar në një herë në Shqipëri. Dite e djeshme, shenoj shkëputjen për funimtare të partiz demokratike nga praktikat jo transparente të dyshimta praktikat e erëta të përdorua në tëtë vite nga lullëzim brava dhe shënoj mbajtje në një premtimi të bërë antarësis partiz demokratike 4 muaj më parë dhe të sankcionuar në statutin e kësaj partije në kuvendin e rrithemelimit të datës njimë dhjetë dhjetor, të drejten e antarve për të përzgjedhur, përfajshus të tyre, në qeverin vendore, në parlament, në drejtim të partijis demokratikët në deg në tyre, por dhe kryeministrin e tyre. kjo gar e djeshme u zhvillua brenda standardeve më të mira të zgjedhjeve të lira në këtë gar kanë marrë pjesë 21 kandidatura në rrethet Shkodër, Durrës, Peshkopi, vor, lushnje dhe rogozhin. në të cilat këtu kemi gjasht fituosit e garës. Por, si që duhet, falënërim në parë, unë do të bëjtë të gjitha atyre antarve që u shtruan djetë drejtën e votës dhe votuan për kandidatë, votuan të lirë për kandidatin që vlerësonin më të mirin, një falënërim të përzemërt, duhet të bëj të gjitha atyre kandidatve të cilët e ndëruon, garen, e përbaluon me dinitet në dërshmëri dhe, dhe përkushtimë, dhe janë sot të vendosur sa qishin dje të punojnë për fitorën e partijës demokratike në këto bashki. Duhet falëneroj në mënyrën më të me miljohen më të thellë kandidatet që janë sot këtu para jush, për punën e tyre të shkëlqyr dhe besimin që ata merituan nga antarësia në shumicë dërmoset nga antarësia e Demokratike. Ti siguroj se ne do bëjmë gjithçka në mbrojtje të tyre që ata me datën 6 me datën 6 mars të jenë qytetar të parë të bashkive në të cilat garojnë. Duhet falëneroj të gjithë ekipin, komisionin e rrithemelimit, komisionin e procedurave zjedhore, për punën e madhe që bënë në një kohë rekord të shkurëtër në realizimin e këti procesi. ju sigurisht i keni marrë vesh rezultatet e votimit. Por unë do doja që se cili nga fituës të garës djeshme të thotë këtu para jush dy fjallë.